Vetëm Zoti mundet një çështje të realitetit të keqes me e përdor për me e kthy në një të mirë të madhe. Vetëm pushteti i dashnisë së tij ka mundësi me e bën një gjë. Edhe na përmes tij, tona realitetet e këqija, mundna me gjerë për tyne çështje të mira e të jashtëzakonshme, elemente pështimit madje. Edhe pse Kajfa në Ungjillin e sotëm thot pikërisht një gjë më mirë të desë një për ton popullin, me të vërtetë Zoti ka me leju pikërisht një këtë gjë. Krishti ka me vdek në mënyrë që ton popullit të pështojnë. E pështimi që ka me sjallë Krishti, ka me ken i të iskashëm, ka me i përfshit e tanë, sepse dashnia Zotit përfshin. O Zot, na jep një këtë forcë, që për balt keqes mos demoralizona, e të mos na prishet zemra shpirti, por na jep një këtë forcë, që përmes keqes, përmes shumë e shumë realiteteve tjera, na të mrim me pa dorën tënde pështuese e shëlbuese.